we ever luck. Say more. Master says that the brother is. Door is all of us, one of you. Do you get dark? Come on, Lutz, show by me. That was Lutz. Lutz, Ostondra, Realizume, Mas. Pula, Mas, porque eu acho que a linha é pula, pô. Um pagamento, show me, Mas. Mas. Që nodhe 2006, 2007, një i mrava kësa një ndre, që sot jo po bëhet realitet. Për ne është, që me thonë, është respekt i madh, ju bashku kësa e arritje që ju po për ju të bëhë për që. Unë kom kaq po që e preske, kom kaq po që i vrapoj masaj pune, që atëm, si që atëm. Thank you, Mr. Ambasador. Faleminderit, zoti ambasador, faleminderit shumë, është kënaqësi. Jam shumë i kënaqur që marr pjesë në këtë dërgesë të parë nga Shqipëria në Japoni. Jam shumë i nderuar dhe shumë i kënaqur që gjendem këtu. Dhe po kështu, shpreh falënderimet e mia të thella dhe respektin për punën e mirë që ka bërë Gjergj Luca. E nëpërmjet kësaj, gjithashtu është një shembull mjaft i mirë për sipërmarrësit shqiptar, pasi është shumë e rëndësishëm për krijimin e bizneseve të reja. Jam shumë i kënaqur që ju kontribuoni në këtë mënyrë në ekonominë shqiptare. Faleminderit. Japonezë bujanë dhe janë ndërë. Japonezë të lëmë janë të rani e të njënë që bëjnë, që do filloj për rasë. Dhe të pikërisht, kjo është deri që këtë sezonë në fundë. Këtë arritje do të hapë ju, do vritë peshqit e parë. Të cilët do të shkojnë në një fabrikë, në një fabrikë ato rekord, ato pritën, bojnë analiza, dhe mas i bojnë analiza, fillon djelë. Një fabrikë është aty, ka dy ditë që kanë ardhë japonezët, janë aty është një e malë, aty që bënë gjithë procesë. A një nga nga Japonia, pikërisht, për gjithë këtë procesë. Kapitan! Dhe plerje, në fakt. Sot është një ditë shumë e rëndësishme. Unë me të thonë drejtën, kam qenë intencion dhe punë e Lutës, dhe sa erdhe në ato kosha 40 ditë. 52 ditë bërë falë. Pa falë, se duhet me hecë 06-07. A shumë? 03. Do të hecë më shpetë se në momenti që përplasë në rrjetë traumatizohet. Është shumë delikat toni, është një nga peshët më delikat në botë. Po pregu rrjetë në orë të ujë. Edhe po protestash. Se ngordë po pregu rrjetë? Po pregu, një pikë, një qikë të pregë rrjetë në ngordë në sekundë. Edhe... Fute zhysat e nëzjerën e edhe. Me këte investim Luca, i ka bo gjelos, kjetë tanë i kemi, është një tutje pa besushme. Unë dhe mjerë se ka për një qafë, dhe dhe fanë që peshë është si që sparë, se është e frika. Kudëm një peshë laborator 300 sa kile, shfryzumë dhe kohë dheri sa ne të umbillim dhe të shkojmë atje, edhe merdhe i lajmi nga anija
fabrikë që i peshkushit si qisë dhe artuja, se këtë stres kemi pas non-stop me ambasadorin dhe me specialistët Mitsubishi. Përvoja e parë që patën me kapjen e peshkut për herë të parë, dëshmoj që ishte në formë shumë të mirë, ishte me cilësin që donin dhe me peshen që donin. Faleminderit, Zotit. Po, është knejtësi, Gjergj. Ato jo Rezo, që është filial i korporatës Mitsubishi, shpenzon shumë kohë për të ndjekur këtë punë dhe besoj që dërgesa më e fundit e tonit është shumë e mirë në Japoni. Ky është një shembull i kombinimit të dijes me përvojën, saktësisht kështu. Ky është një biznes i ri sfidues në Shqipëri, që është diçka shumë e mirë dhe po kështu, ky biznes mund të kontribuoj në vëllimet dy pashe tregtare. Po, kontribuon shumë. Dhe çështja është që nuk është diçka e vetëm një herë, por është biznes i vazhdueshëm dhe qëndrueshmëria është shumë e rëndësishme. Besoj që ky biznes mund të sjellë biznese të tjera më të shumta që lidhen me të dhe investime të tjera nga Japonia. Është diçka shumë e mirë, kështu që jam shumë i lumtur që gjendem këtu së bashku me kryeministrin dhe me ju zonja ministre. Është nder, faleminderit shumë. Ja, ja, por nesër gjithë. Vedem sa ta fiksoj barkën. Në të me push? Me push, gjitha me fishek tek e tek në pop. Jam një fishek apo s'ta fatë një një apo një. Të vratu me ndi në për herë nuk ka në të loj stres. Kdo pesh vrite tek e tek. Ishte, ka gjithë proceturën që si duhet të. Një kogër më vra kejtë, a i ta kënë. Nga një e madhë ati. Të shep jo vra kejtë, mrapë. Një e japonezë e jagu është, të i mrapë, që që që. Hajde. Nga nga di që më gjithë, sa. Kërda? Nga dhe pesë janë mrena, nuk e kjerë dhe janë. Kapitën! Urat! Një gjimë! Ah, tá só pra lá, tá só. Tjetër e mrapa. Tash kjo anija e vret, e vret do të gërbëjë.
kundër prijet pak, aty është anija tjetër e jona, që e mere shumë të anija fabrikë. Vritën nga 20 kokra, 20 kokra, i dunë atje dhe atje fillojnë direkt procesingu, fillojnë e presin e bëjnë e ashtu komplet. Peshku tonë noton shumë shpejt dhe kërkon shumë energji, që të qëllosh dhe të gjuash. Punë shumë e mirë, punë profesionale. Thank you.
Se avviami, eh? Direi. Lascia come in grotta. Poi da pregni, lascia come in grotta.